Të sot, zonja Rudina Ajdari dhe të tjerë ka braktisur mbledhjen e Komisionit të Ligjeve sepse nuk ka qenë dakord me propozimin e Partisë Socialiste, i cili në vetvete ka pësuar disa ndryshime dhe është hedhur sot për diskutim dhe votim në Komisionin e Ligjeve. Zonja Ajdari është me mua në studio në këto momente, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Përse nuk ra dakord me propozimin e Partisë Socialiste, zonja Ajdari? Përse braktiset mbledhjen? Propozimi i PS-s ka qenë gjithmonë një propozim i cili që nga momenti i parë që u propozua nga Damian Gjiknuri dhe deputetët e tjerë ishte një propozim hileqar dhe ishte një propozim i cili realisht nuk i hapte listat, por ishte një truk i cili kërkonte të mashtronte qytetarët shqiptar për sa i përket listave të hapura dhe një parti socialiste e cila gjatë gjithë kohës mundohet të mashtrojë publikun, për mua duhet kjo histori duhet të marrë fund, por ata ende këngulën sot erdhë me një propozim tjetër që ishte i ngjashëm me atë të mëparshëm, nuk kishte fare ndryshime, kishte vetëm trukime elektorale për të garantuar apo të kënaqur disa persona, por siç ishte ulja e pragut nga 3 në 1%. Në 3 në 1%, siç ishte mënyra se si u munduan të ulin Hersin nga 12.000 vota në 10.000 vota, po nuk dua t'i futem detajeve, sepse qytetarët shqiptarë duhet kuptojnë që ajo që ka ndodhi sot është pikërisht një manovër tjetër politike e PS-s për të shantazhuar të gjithë procesin e listave të hapura, për të mos i dhënë qytetarëve shqiptar të drejtën për të votuar deputetët fitues, ata kandidat që ata duan, sepse propozimi ynë ishte i thjeshtë. Nëse një parti politike jep ofertën e saj në gjatë kohës së zgjedhjeve, atëherë qytetari duhet të jetë ai që përzgjedh në mbi ato kandidatë se kush do jetë deputeti fitues. Pra, këtu kam dëgjuar lloj-lloj shashkash që momenti që e zgjedh qytetari nuk do zgjedhë personin e dur, ndërkohë është partia politike që jep ofertën politike të kandidatëve dhe e ka detyrën ti vetoj, ti shikoj të gjithë kandidatët nga i parit e i fundit, atëherë qytetari duhet jetë ai që të mendojë se kush është ai person që vërtet i përfaqëson. Ndaj, fakti që këta akoma këngulin që partia, kryetari i partisë duhet të ketë peshën më të madhe mbi atë listë dhe ndërkohë që i hap derën pra votës parapëlqyese, por i thotë derën e keni të hapur, por ju nuk mund të zgjidhni se kush është me këtë dorrinë aty brenda. Pra i thoni që hapni derën, por ndërkohë aty brenda do përzgjidhet kryetari dhe deputeti ashtu siç do kryetari i asaj shtëpie. Dhe ju këtë e konsideroni një listë të mbyllur, jo të hapur. Totalisht, është një truk, është një metodë mashtruese që në fakt për të thënë të drejtën, më mirë t'i mbajmë listat e mbyllura, se sa t'i mashtrojmë qytetarët shqiptarë, si kur ne i kemi hapur listat, dhe ndërkohë nuk i kemi hapur listat, sepse kjo është vërtet të tallesh me inteligjencën e qytetarëve, është vërtet të tallesh me parlamentin shqiptar, është vërtet të tallesh me të gjitha institucionet, sepse je duke injoruar totalisht faktin që ato lista të hapura që quhen si lista të hapura, ndërkohë që kujtoj këtu për publikun shqiptar që Partia Socialiste ka 3 muaj bashkë me kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama që ka qenë në parlament dhe ka thënë shprehimisht që koha që kryetarët e partisë zgjedhin deputetët ka mbaruar. Ndërkohë është ky vetë që do të ketë peshën maksimale për të zgjedhur deputetët e tij të preferuar, ashtu siç i ka zgjedhur deri më sot, që kanë qenë të gjithë me rekorde kriminale, me rekorde që kanë bërë afera korruptive të jashtëzakonshme dhe sot nuk kanë asnjë lloj, nuk mbajnë asnjë lloj përgjegjësie. Ashtu do jetë edhe nesër ai që do zgjidhet kryeministri i Shqipërisë, i cili do përzgjedh ata deputet fitues, të cilët nuk do mbajnë asnjë lloj përgjegjësie ndaj publikut shqiptar. Zonja Ajdari, siç pohon dhe Partia Socialiste hera herës, gjithçka po ndodh aktualisht është reflektim i ndryshimeve kushtetuese. Ndryshime të cilat ju personalisht i keni votuar në parlament, madje ju atë ditë e keni konsideruar si një ditë historike dhe ju në atë kohë ishit, le të themi, figura e ose imazhi i opozitës parlamentare. A ndjeheni ju sot e përdorur për gjithçka ka ndodhur në Komision të Ligjeve me këtë propozim të Partisë Socialiste i cili është miratuar sipas informacioneve që un kam? Ajo që çka ka ndodhur është që PS-ja është tërhequr
Dakor, është tërhequr. Është tërhequr, është penduar për listat e hapura. E ka parë që listat e hapura janë të mbështetura nga pjesa dërmuese e shqiptarëve. Ndërkohë është tërhequr sepse e ka parë që nesër, pas nesër nuk e di kush ja ka tërhequr hundën kujt, por çfarë ka ndodhur është që këta gjatë kësaj periudhe kanë kuptuar që do dalin nesër te publiku shqiptar dhe do votohen nga qytetarët shqiptar dhe ai person që ka abuzuar me pushtetin e saj apo të ti, a i person do të ndërshkohet. Ndaj, mendoj që ka qënë një periudhë e cila i ka shërbyer një marrëveshje të heshtur që listat të bëhen sikur të hapen, por nuk kanë për të hapur, sepse peshën e kush do ta vendose kush do jetë deputet, do jetë e kryetarit dhe jo e qytetarit shqiptar. Ndaj dhe njëherë, kjo manovër që është bërë nuk është për shkak se përdorimit të deputetëve të opozisë parlamentare. Jo, ndryshimi kushtetues ishte një ndryshim i drejtë, sepse në fund të fundit listat e mbyllura kanë sjellur në parlament trafikant, kanë sjellur në parlament Mehmet, kanë sjellur në parlament kartona, kanë sjellur në parlament njerëz që nuk i kanë shërbyer vendit, kanë sjellur në parlament njerëz që nuk kanë bërë absolutisht asgjë për mirëqenien e këtij vendi. Jemi ende një vend i varfër, jemi ende një vend që s'kemi arsim të mirë, jemi ende një vend që s'kemi një shëndetësi të mirë, kemi ende një vend që në çdo fushë të saj po zvaritemi dhe po zhvatemi nga taksa e nga shumë gjëra të tjera. Ndaj, ndryshimet kushtetuese, hapja e listave 100% kishte për synim që të kishte ata deputet nesër në parlament për të ardhmen e Shqipërisë që të ishin më të përgjegjshëm në momentin që ngrenin kartonin. Po, si në parlament i përgjegjshëm, i cili do kishte deputet të cilët do t'i përgjigjeshin nesër qytetarëve dhe nëse ata kalojnë afera korruptive, ata bëjnë ligje të posaçme për konçencione, ata të jenë persone që të mbajnë nesër përgjegjësi. Sot nuk mbajnë njëri përgjegjësi, sepse ti futesh në listën fituese të një kryetari partije dhe ti ende futesh në atë parlament. Atëherë kush do t'i ndëshkoj këta njerëz që vazhdojnë dhe abuzojnë me pushtetin e tyre? Prandaj unë nuk them që ndryshimet kushtetuese ishin një përdorje, jo, ndryshimet kushtetuese ishin një gjunjëzim ndaj kërkesës që bëri pjesa dërmuese e shqiptarëve që të hapen listat, por ata edhe në moment të fundit gjetën një hile, gjetën një mekanizëm për t'i bërë, për t'i hedhur hi sy në sy të shqiptarëve. Dhe pikërisht, kur kjo situatë ndryshoi, ju çfarë ndjeni? Ju ndjeni përgjegjëse për këtë? Si mund të ndjehem përgjegjëse unë kur unë jam këtu në këto studio dhe jam duke denoncuar çdo lloj akti? Sepse ju votuat ndryshimet kushtetuese, ju thatë se parimi ishte, moj zonj, parimi ishte që do hapen listat jo më pak se 2/3. Dakord? Po pra. Dhe kur e bën këtë lloj votimi ti hyn me mirë besimin që vot lista do hapet minimumi 70% të listës. Dhe rrugës ju trajtuan, në thonjë, apo jo? Dhe kjo gjë do bëhet me konsensus në kodin zgjedhor, dakord? Kështu që nuk ka absolutisht tu një gjë për të thonë që je përdorur. Të lutem shumë, mos përdorni këto lloj shashkash mediatike, sepse Gjatë gjithë kohës kam qenë konsistente në qëndrimet e mia. Kam thënë që lista duhet të hapin 100% dhe kam luftuar për këtë gjë. Kam luftuar, ndërsa të tjerë kanë qenë jashtë, e kanë thënë, e kanë hedhur si ide, ndërkohë nuk kanë luftuar. Ndaj unë qëndroj dhe kam bërë hap pas hapi që kjo gjë të bëhet realitet. Por ajo çka tregon e gjithë kjo manovër politike tregon që këta janë njësoj, nuk kanë ndryshuar dhe nuk kanë për të reflektuar. Këta janë të njëjtit, nuk e ndryshojnë lëkurën e ujkut që kanë. Ndaj, prandaj po të them që nëse unë hedh votimi me mirë kuptim edhe do të hidhja prap që të ndryshohet kushtetuta për të zhbërë listat e mbyllura, për këto unë nuk pendohem. Për çfarë pendohem është që më vjen keq që sot shqiptarët qeverisen dhe kanë deputet të tillë që mund vazhdojnë dhe mbrojnë votat e tyre për të mbajtur listat e mbyllura, se nesër pas nesër do shkojnë prapë në atë parlament ata deputet që nuk i kanë dhënë asgjë këtij vendi, që ky vend përfaqësohet nga deputet që nuk kanë folur një herë, nuk kanë folur një herë në parlament, nuk kanë shkuar një herë në zonën e këtyre elektorale. Dhe fakti që unë vazhdoj dhe luftoj për këtë dhe denoncoj çdo lloj akti që shkon kundër frymës sa hapi së listave 100%, unë nuk pendohem për këtë. Për kundrazi, vazhdoj dhe luftoj për këtë betejë. Do ta vazhdoni luftën tuaj, betejën tuaj si, në që mënyrë tani? Beteja kuptohet që ka një rrugë institucionale, dhe unë e kam thënë prej fillimi që unë vazhdoj dhe do bëj çdo lloj sakrifice, do bëj çdo lloj përpjekje, dhe mos kujtoni që kjo mbaron me kaq. Kjo mbaron me kaq, sepse duhet kuptuar që Partia Socialiste po bën një
hile të qartë ndaj shqiptarëve, po i traton shqiptarët për atë që i ka premtuar vetë. Leja atë që kam thënë unë, që e nisa unë si betejë. Por Partia Socialiste po i dhunon qytetarë shqiptar, po i dhunon duke i thënë që ju keni të drejtë të votoni, por ju nuk keni të drejtë se këtë çoni në parlament nesër. Kjo është një lloj zhvletësimi, degradimi që i bëhet qytetarëve shqiptar. Si do ta ndaloni? Ndaj ajo çka është e rëndësishme është për të demaskuar një herë komplet këtë skem, hapi par. Demaskim total. Demaskim total që opozita parlamentare në këto momente nuk duhet të votojë, nuk duhet të shkojë në parlament për të bërë pjesë e kësaj farse politike që Edi Rama do të instalojë. Dakor? Edhe para, e dyta, tu të gjithë kanë sy e vesh dhe e shikojnë se çfarë po ndodh. Ndaj mos kujtoni që është njëri i mbrojtur ndaj këtij lloji demaskimi, sepse po bëhet demaskim i drejt për drejt se çfarë po bën sot Edi Rama bashkë me drejtuesit e tjerë të Partisë Socialiste. Ndaj nuk do hezitoj në asnjë moment për ta demaskuar këtë skem të shumtuar që i bëhet qytetarëve, sepse ka ardhur koha që njerëzit të votojnë njerëzit që kanë dëshirë dhe të shkojnë ata deputet aty që të mbajnë një lloj përgjegjësie kur kalojnë një ligj, kur kalojnë një koncesion, kur kalojnë një ligj për arsimin, për edukimin, për çdo lloj gjëje që ata bëjnë, kur kalojnë një ligj për mbrojtjen e grave, kur kalojnë një ligj për çfarë, për fëmijët, për të miturit, ata nuk i bëjnë në mënyrë vetëm thjesht i nënshkruaj, por kur bëhet fjala për t'i aplikuar, për t'i implementuar, për t'i zbatuar këto ligje, asgjë nuk bëhet në këtë vend. Atëherë, çfarë duhet bërë këtu është që gjithë ky sistem duhet të zhbëhet. Dhe kushdo që shkon aty në votim të opozitës parlamentare, që bën, jep vot për atë projekt ligj, për mendimin tim, janë totalisht duke u përdorur dhe ky është momenti që do ndahet çapi nga sheqeri, do thuhet se kush vërtet është për listat e hapura 100%, se kush vërtet do të bëj koalicion me qytetarë shqiptarë sot. Këta nuk kërkojnë koalicione me shqiptarë, kërkojnë koalicione me njëri tjetrin për të bërë rotacione politike për pushtet. Nuk kanë fare interes se çfarë ndodh nesër, se çfarë ndodh nesër me të ardhmen në këtë vend. Ju po i bëni thirrje opozitës parlamentare të mos jetë e pranishme në parlament dhe të mos votojë më. Apo jo? Ka qenë vendimi disa personave nga opozita parlamentare, personat më aktivistë. Më lejoni ta përfundoj pyetjen. Ndërkohë, disa nga përfaqësuesit e opozitës parlamentare që e braktisën gjithashtu mbledhjen sot, u rikthyen në mbledhje dhe një nga propozimet, le të themi, të përfaqësuesit të opozitës parlamentare u miratua sot në komision të ligjeve dhe kam parasysh kërkesën, propozimin që zoti Murizi kishte bërë për shembull që kryetari i partisë të kandidonte, të mund të kandidonte në të 12 qarqet e vendit, u vendos që të kandidoj vetëm në 4 qarqe. Tani pyetja është kjo, ju keni besim se do të jeni bashkë dhe të papërçar në këtë betejë që ju thoni se doni ta vazhdoni në parlament, pra në institucione tani?